Në vazhdimësi të gjithë qasjes dhe të gjithë, do ta quaja algoritmit të si funksionon Berisha, si ka funksionuar 33 vite, kjo është mënyra si funksionon Berisha. Me sa duket ka një problem, ke një problem si ti apo jo? Jo, vazhdoni. Ja, tani më me internetit? Jo, jo, jeni okej. Okay. Jam? Po, jesh shumë okej. Okej, në rregull. Kjo është në vazhdimësi se si ka funksionuar Berisha, gjithkohës e shmangur përballjes me drejtësinë deri në vitin 2013 që ka qenë në pushtet, nuk ka shkuar asnjëherë në derën e gjykatës ose të prokurorisë, gjithmonë e ka pasur fobi, të cilën po ta mbani mend, por jo asnjë lëmë vëmendje për publikun. Ditën e parë ka qenë në dielë që u ngrit akuza për Berishën dhe për Maltezin. Për nga paku, tha çdo lloj mase sigurie, qoftë edhe personën në hetim, për mua është të pranoj nënshtrimin ndaj prokurorisë, dhe unë nuk e pranoj nënshtrimin ndaj prokurorisë. Edhe qoftë prandaj nuk vete as për të marrë pretensën, kur ishte momenti i parë që u njohet me akuzën që nuk kishte asnjë shtëpi. Çdo lloj pranimi asaj, edhe sikur paraqitet mbet atje, tha është sikur unë të pranoj të ul kokën nga pushteti i drejtësisë. Është një bisht politike, i cili ka funksionuar me devizën ka të cilën është formësuar si person dhe si politikan kone komunizmit, kone diktaturës, ku pushteti i nga populli është si plum për armikun dhe për këtë armiku është dhe kundështari politik, po dhe kundështari i pushtetit të tij, që është pushteti drejtësisë, dhe ka kërkuar gjithmonë që pushtetin elektoral ta ketë si armë dhe mbrojtje për pushtetin ndaj pushtetit të drejtësisë. Këtë ka bërë dhe sot. Por unë do të them dy gjëra. E para, mua më pëlqen që Berisha po vazhdon të jetë në fulëm, dhe unë do gjykoj që, se duke se unë një kërkoj burgun zoti Berisha, unë normal dua me të zgjon që zoti Berisha të dënohet. Por, sepse besoj që ai është fajtor, por jo të dënohet me burg. Unë dua që të dënohet me burg, madje unë thjesht me një orë ndihmë sociale, ku ti gjon, dhe të jetë në fushat që nesër mund të ishtë në gjykimin tim. Unë e dua në ring dhe mua më pëlqen shumë mirë që ai ishte në terren në ring, dhe unë nuk dua që asnjëherë të dënohet në kuptimin e bugut e mbylljes të ketë vuajtje fizike. Ama dua që ai të shpallet të marrë dëmkën, se unë e besoj që ai ka të dëmkën i korruptuar. Tani në qoftë zoti Berisha ka nisur sot e ka nisur me vajza e tij prej kosh dhe gjithë jenicerët e tij mediatik apo sumin tallës, sanate mus, linqus, delegitimus, ndaj spaku dhe ndaj akt akuzës që ka përpiluar vetëm një sintezë, vetëm një përbërje. Sepse provat janë gjithë tjetër. Po se vetë zonja Maltesi, tha, zonja Argita, tha që ka dhe 20 fashikuj të tjerë përveç 500 faqeve, tha vetë ajo, e, në televizor, minus se ka dhe kur ishte. Tani, që në zoti Berisha e bën këtë, unë vjetë e tyrën që dhe unë të bëjtë një dhe një gjithë që bëndë dhe Berisha, në qofta i do të bëjtë gjysh mediatik, dhe nuk do të përbalë në drejtësi, dhe ne do të bëjtë gjysh mediatik në qofta ti ma lejon shkurtimisht. Po, shkurtimisht mund të thoni dhe ju mendimin tuaj. Pra një unë e kam lexuar 500 faqe akuz të spakut. Unë gjykoj që vetëm një i marë, në me thëmë, të këta të zotit Berisha, ka një terminologji për buzëse, dhe unë i bashkoj me atë terminologji për buzëse, për më thonjë sa patronazhistët që ushqen me suflaqje të rilindjes. Tani këta, vetëm se kanë harruar që këta që nga dhe më të degraduar se patronazhistët që ushqen me suflaqje të rilindjes. Mbështetësit, po e them e dojt Berisha, tani, shkurtimi i sërmaj, në dosin e spakut faktor dhe shpranuar kjo nga zoti Berisha, që janë ndryshuar dy ligje, ligji numër 9583 në 17 korik të 2006, i cili ka si objekt të tij pronat e ushtrisë, ku thuhet që në ligjin e përmirësuar për pronat e ushtrisë, 9583, pronat e ushtrisë duhet i kalojnë pronarve në qoftë ato nuk janë funksionale për pas edhe armatosura, pa ti janë pjesë e mbjen në një bazë ushtarake që... Vetëm të lutem, si ti do duhet që ndrosh aty e okej, aty, okej. Se nuk kemi vënë, nuk kemi në një vënë luft, nuk është e kemi në një post kufiri ushtarak që jemi duke shkëmbyrë si jarë. Shë që në vetë në rrasët të tila nuk mund t'i kalojnë, në rrasët të tjera, si pas do t'i Berisha, si pas ligjit që ka ndryshuar qeveria e ti në 7 në kolit 2006, objekte të tjera të ushtrisë duhet t'i kalojnë pronarët të privatizojnë me njerë.
Më pas ka bërë ligjin 9963 për sportet, ku thuhet që klubet sportive duhet privatizohen dhe terrenet e tyre, aset e tyre duhet kalojnë në pronësi të pronarëve dhe jo të kompensohen, por të privatizohen, në rast se nuk privatizohen do të janë tjetërsuar, mund të kompensohen. Në këto dy ligje janë pasuar me 5 VKM, me 5 vendime të çit ministrave, pra është mbledhur Koti Berisha me ministrat e tij, kryeministri me kryeministrat e tij, ka bërë 5 VKM, të cilat kanë qenë të 5 VKM-t kanë pasur funksion privatizim fokusin e tyre, pra privatizimin e klubeve sportive. Një nga VKM ka qenë VKM-ja që e shkriu Komisioni i Kthimit Pronave, e ktheu në Agjencinë e Kthimit Pronave. Pse ka rëndësi kjo? Sepse Komisioni i Kthimit Pronave ishte i pavarur, ishte si një satelit i pushtetit të parlamentit. Kishte përpilonte dosjet e tij, i çonte parlament dhe parlamenti i votonte PD, PS ose të gjitha partitë bashkë, nëse duheshin privatizuar apo jo ato dosje. Berisha e shkriu këtë komision, por krijoi një agjenci që ishte një drejtori. Një drejtori që nga drejtori deri deputetit fundit i organikës ishte me ligj emëroi nga kryeministri, varej nga kryeministri dhe raportonte vetëm te kryeministri. Këtë bëri dhe Berisha. Kjo ishte VKM-ja e parë dhe pastaj pasuan ka bërë 4 VKM për 3 muaj, cilat të 4 ato VKM kishin të bënin me terrenat sportive për kthimin e pronave pronarëve, dhe në muajin e 5 bëri VKM-n e 5, që ishte për pronat e ushtrisë, VKM-ja nr. 213, fal 273, e cila u merte me pronat e ushtrisë për terrenat sportive. Tani, po ti marim, dy ligje që ndryshojnë këtë Berisha, dhe 5 VKM-t, kam pasur një target group, terenet sportive, që valeshin nga ushtria dhe nga sportet, ndjes. Disa ka qenë target grupi në teritar, në fushat sporti, 213 fushat sporti, të cilat ishin, po përse, exakt një sojtë njashme me klubin Partizani. Pra, mund ka qenë klubi Dinamos, pra ne din të kompleksit Dinamo, aty ka dalë pronarët e vjetër, sepse janë diskutuar këto dhe në mbledhje e qeverisë, dhe janë zbardhur nga SPAKU, proces verbale. Për shembull, Ekrem Spahia, zëvendës ministri i sporteve, i ka thënë që shkose, është edhe klubi Tirana, është edhe klubi Dinamo, është edhe aneksi i stadiumit të kursëm, që marrë stafa, sot arena, që edhe ai ka pronar dhe të gjitha këto privatizohen. Zoti Berisha ka thënë, po të privatizohen të gjitha, të harohet që të ketë stadiume brenda në qytet. Deri këtu jemi unë, deri këtu jam në rregull me të. Dhe shumë do ishte nëse ai do ta aplikonte këtë se ti kënde për pronarëve. Në fakt, nga 213 fusha të tilla, zoti Berisha ka privatizuar pasi ka nduar dhe një herë po them dy ligje dhe ka dhënë 5 VKM, ka privatizuar vetëm një fushë. Fushën Partizani ka dhënë vetëm një njeriu, dhënë drejti. Mbas 3 muajve, të 5-ta VKM dhe të dy ligjet që ndryshoi për t'i dhënë nga 213 fusha sportive vetëm një dhënë drejti të tij, i anulloi të gjitha ato që kishte ndërmarrë. I riktheu përsëri në gjendjen e tyre më parëshme. Kjo ishte shkak pasoj. Se këta thoi, zotë Berisha thoi, qa ka ndodhur me këtë, qa ka bërë qartë që i ka shkelur. Nuk ka shkelur ligjë, jo. Thjesht, ai e ka përdorur ligjin për malishin, për xhepin e tij. Pas i ka bërë këtë, me ligjin, se nuk ka si të shkelë ligjin, ai ligjin e shkelë dikush që nuk ka fuqimi ligjin. Një e ke ishë bërës, ai nuk ka nevoj të shkelë ligjin, ai ishë mi sofistikuar, ai ishë kryeministër. Ai kur ligjin e ka problem, ai e shkatron ligjin, e shkrin në parlament, pastaj e rikthen prapë në gjendje të fillestare, këtë ka bërë. Tani zoti Maltezi në anën tjetër ka përpiluar një po themi kontratë të cilën e mandatimi, të cilën pronarët e familjes vetëm si di kërkojnë dijes, vetëm duat të jesh telegrafik edhe për shkak të kohës, po dhe qytetarët të arrin të kuptojnë pak më shumë, sepse kur i fut në shumë detaje edhe shpërqendrohen.